Ky emision mund ndësohet nga Emona Group. Përshëndetje shikues të televizionit Dugagjini të emisionit Qeshëm. Jemi rikthyer prapë në sezonin e ri të emisionit Qeshëm. Pas një vere të nxehtë dhe një vere dinamike, ku secili prej nesh kemi qenë për pushime, a kemi bo buka, a s'kemi bo, nuk e dim, sepse sigurisht ka mungu edhe ju kanë mungu faktikisht edhe recetat nga emisioni ynë. Unë ju falenderoj shumë që na keni shkruar vazhdimisht, faleminderit shumë që bisedoni mes shoqeve, mes familjes për recetat dhe musafirët tonë që i kemi pasur dhe do t'i kemi sigurisht në epizodat e ardhshëm të emisionit Qeshëm. Startojmë sot ëmbël, që më na shku ëmbël ky sezon. Startojmë sot me dy receta të ëmbla sigurisht dhe kemi një grua e cila gatuan shumë mirë ëmbël dhe po besoj që ëmbël e mirë, siç e ka edhe emrin e brendit të saj të ëmbëlsirave, kam na shku gjithë sezoni i emisionit Qeshëm. Me ne dhe me juve për te ekranit, sot në emisionin tonë kemi ftuar Blerona Zymberi Haxholin, të cilën e ftoj më bashku në studio. Mirë se erdhe Blerona. Përshëndetje Olimpina. Përshëndetje. Faleminderit shumë që kënda kuën për neve dhe që ardhë në emision. Me shumë kratësi të ndajme ju recetën dhe me publikun dhe që kushtë të duga qimi. A po të ku këtë të djele më u bashku? Pak e vështirë, por ja dollë. A i ke kry pushimet dhe krejt qka? Po pak ma herët. Gjithësi, faleminderit shumë Blerona që kjo ardhë mezis për mpritit mu dhe ata që të njojnë me po. Përveç që kam e qenë shesh me ëmbël, gjithësi kam e qenë edhe bukur. Me gjithë përpresu me bo këtë procesin e një ëmbëlsire tona që është e realizon. Ka në dyjët është prej anës tjetër, mundë është lirisht me startu anën tjetër. Ndërsa, mishtemi, une anën tjetër nuk mujme garu me Blerona, sepse Blerona ka pak ma terenin ma të zorshëm të recetet që kam e përgadit. Unë kam zhjithë me përgadit diqka të mirë, diqka që e di që mbrëmjeve, masi të përfundojmë drekën, dorë drekë që ne e quajmë, mbesim pak na vjen ai qefi me umbëlsu me diqka dhe zakonisht gatujmë diqka të letë. Sot kom vendos meri për tri një recet të vjetën, një recetë tradicionale të gjysheve tona, jo ngurabia tradicionale, me shumë pak përbërës, të cilët janë përbërës esencial, se cili prej nesh i ka në frigorifer, në kuzhinat të tyre, dhe po besoj që letë me bo edhe përbërësit janë të letë, po letë është edhe për organizimin tonë. Para se me kalu dhe në kohëndin tim, për mi përgadit gurabijat e gjyshës që quen. Gjithësësi është koha me falendru sponsorin ton, Emona Group, të cilët kanë mundësua realizimin e emisionit Qeshëm. Faleminderit shumë Emona Group, të cilët me shumë lojshmërin e produkteve, të cilët i kanë në distribuim në vendin ton, si që janë qaj maj miri vend, qaj i zi, të cilin e pim të gjithë, të mos më në gjithëve, vikendeve dhe darkave. Me pas kemi produktet ma bazike, të cilat i duen gjithë shtëpje, gjithë kuzhine, është edhe vaj baso, do të thonë kemi vajnë e ullirit, vajnë e misrit, dhe së fundmi kemi edhe vajnë nga avokado, një super vaj. Më pas kemi edhe pasta të regja, salcën e domateve regja, Chef Napolin, i cili është një shtes shumë e shishme për pasta dhe qka do që ju zgjedhin me ishtu ajk e njelmet. Dhe qka tjetër nuk kemi, kemi pasulli dhe kemi shumë qka tjetër, për mos me i përmen rrën, po që i kemi këso të pandashme që në ndimojnë Luisa salvetat e kuzhinës gjatë përgaditjeve që në duon do më zëshmërisht. Faleminderit shumë Emona Group dhe ne vazhdojmë me punën. Blerona, shkurt të vish fillove, kësot këna me përgadit, edhim që është të mbërsirë gjithë qysh, po që ka me përmbajt të mbërsira? Sot kam përzgjith një mbëlsirë, është me qëkullar lajthin u tëllë dhe një krem pasiqeria e hedhe. Fillemesht, filloj me vezet, i vendos vezet dhe sheqerin për përzgjirje në mikser, diku për 10 minuta. Sa shtresa i ka, sa pet realizohen për një mbëlsirë? Këtë herë kam përzgjith një pet, për mund peta të ndarë në 2 pjesë, ta bëjmë, dhe më thonë, me 2 petë. Po, këtë herë të da bëjmë një petë, pasi që edhe nuk kemi shumë ku, e bëjmë një petë. Po, kua televizive, sigurisht nuk mi afton të ty. Po, sho lajthi, po sho qëkollot barë, qëkollot zezë, aj kuzhine, biskotat blume. Blume, po. Dhe?
këtu për dekor, për fond, të bëjmë një dekor pak ma specifik. Kam vendosë kësa jetë të bëjmë pak ma ndryshe, edhe kam përgjë një dekor për dorsme, edhe ta shikojmë që jena, ende jena. Ende jena në sezonës. Ata që kanë muar tu, shtator dhe torë, shemi një dekorim të mbëlsirës, po përveç dekorit, une nuk kam dyshim që aj që i bukur sa është dekori është e shishme edhe branda. Po shë që ka shiet mirë, sepse përbërsit po shiet. Tik ne, una ne, po na zdo me thonë që zbisedojmë, une kome përgatit recetën ta, e cila është një recet e thjesht, e përmena dhe në fillim të emisionit, por që këra më të shfryzu gjithësësi, këra më të shfryzu kuzhinë, pak furën. Furën, heç pa problem. Kështu që, se të mjat receta e moshtë pakës ma e shpet, edhe e bojmë letë. Për recetën tem, na nevojitën, dy vezë, gjallë, pose margarinë, kosë, një fryrsë, për mbëlsira, vanile, shëqirë pru, pluhur dhe milë. Unë po filloj me vezë, po i thaj dy vezë, nëse keni pak ma shumë tëftumë në shpe, ose njerës të cilët pritën me i konsumu recetën e gurabijave, mundi me shtu sasin e vezëve dhe të kosit, për me pas pakës ma shumë. Po edhe me këto që ka i kemi vendosë mi bo, janë mjaftu shumë. Sheqerin, dikon 100 gram, nuk ka nevoj, sepse si për, kemi mi hedhë edhe sheqer pëllur, kështu që nuk kena nevoj me mbëlsu shumë, por nëse e një marakli të shije se mbëlsu shumë, atëherë pa tjetër që mundi me ishtu ma shumë sheqer. Kosin e kemi këtu, jogurt kos, mirë është me qenë pakës ma maj trosh, në një që na mundëson me pas brumin nivellin që fare na dojmë. Dhe e kemi nëzirë, e kemi lonë në temperaturë të ambientit gjallë për nëse margarinin që ne i thojmë, në një që me pas maj letë përzimjen që kemi me bo. Për recetën time, do të nevojitën dy vezë, diku 10 lukë sheqer, i kam vendosë. Pastaj, marim vajë, hedhim vajën, diku 200 ml ose një gotë vajë. Pastaj, marim qumshtin. Gjithashtu dhe qumshtit duhet t'je diku 200 ml, por nëse doni më të butë petën me qenë, bën edhe pak më shumë, varsisht pej preferences. Po pjekja është pjekja e njejtë, sikur me sasit e njejtë qumshtit, dhe si pas dëshirë që... Jo, pastaj hedhim mjell pak më shumë. Pas me sasit mjell të balancojnë. Mandej... balancohet me mjell. Këtë e përzim, hedhim qithashtu fryrës të mbëlsirave. Po, ishtojmë përbërsit të gjithë. Po, okej. Në fund duhet kjo, pasaj mjellin, e hedhim mjellin. Ti, Blerona i ka muate, ka. Po. Mirë po, në fund të emisionit, pa tjetër do të kemi recetën me sasi, së sa mjellë, sa qëmsht, për se cilin e ka njo. Një vanilje, diku 10 gram, gjithashtu dhe fryrësin e mbëlsirave në fund. Kjo fryrësin e mbëlsirave, thua që mirësh me përdi në mjëll, pos fundit me një anë përfundojnë të gjitha bashkë. Preferon pjesët terura të bëhen ndamas, shka është e terur, për shemë mjëllish, sheqer vanilja, ndamas, nësa këtu të lëngshme të bashku. Për shkak se volume i petës bëhet më i madhë nëse bëhet ndomas. Ndomas. Kemi... Ekuacionët në kuzhinë janë të ndryshme. Po që deshta me të pytë diqka. Kjo puna e... Po shë që përdor vezën normale, përdor milin, sheqerin. Këto përbërsit industrial ti nuk i përdor në mbërsirat të tua? Unë preferoj të gjitha ti naturale. Vetëm, për shembol, kërë është puna të marsepani fare nuk e përdor. Përshka këtë është shumë sheqer dhe më duke si kur sheqer plastike me një varë mënyre, të i në atë nivel. Unë preferoj të jenë shumica atyre të jenë bimore, gjithashtë edhe arat marë, përmënoj edhe lithia ati marë natural, i punoj, i përpunoj, më ndoj maksimalisht të jenë gjitha naturale. Gjithashtu edhe përdorimin e ngjyrave, përshka këse për të arritë dekore të ndryshme, unë shpjegoj që nuk janë bimore, klientave të minë, nëse ata insistojnë,
Do e përdor, ngjyra ngjyruese. Përndryshe nuk preferon. Po, përndryshe un sugjeroj të jenë ngjyra ëmbërësira do t'ua karakterizohet me ëmbërësira shtëpie. Do thotë nuk i përdor ëmbërësit ajo veza industriale që është pluhur, sheqeri, milli, të gjithë që përbashkët absolut. Kjo mboni shumë për shtëpi, se nuk na i kërkove të tjera. Edhe kremat e këto gjithat janë për angaon, nuk preferoj të jenë të gatshme gjërat. E po mirë. Deri sa vlerëson ti përzien, pjesën e ëmbërësirave, pjesën e ëmbërësirës ku i ka vendosur dhe kam i miksu. Në anën tjetër edhe unë kam i miksu brumin për pjesën e gurabijave, po besoj që kena me shkaktu, pak rëmuj, po për pak minuta ndohemi, bëjmë një shkëputje nga emisioni sheshëm dhe kthehemi pas pak. Dhe shikus të televizioni Duka Gjini, emisionet që shumë u rikëthujem prap në studio. Unë kam përfundu me brumin e gurabijave dhe Blerona, ops, në ndodhin këtu në kuzhinë, ka përfundu me brumin e pandispanjes. Qysh po të shkom Bleron? Mirë, pjesa e brumit të petës është gati, është miksu. Dhe tash është rrodha me e fut në fura. Për pjekje, po. Për sa minuta piqet? Mirë. Nëse është pita, do më thëmë për një sasi, piqet më shpejt, diku për 20 minuta, 30 minuta. Fillimisht preferoj të jetë në 200 gradë Celsius, pastaj... Vesëm fura e nxehtë, si fillim? Po, si fillim, pastaj që të jetë më nga dalje pjekur, e vendosën 150. 150. Edhe preferoj pitën, do më thëmë e lyje me vaj. Kallëpin? Kallëpin, po mendoj, po. I shtojmë sigurisht të kurse gjitha tjera vi shtojmë edhe këtë letrën për pjekje që është do mëzdojshme tash me i kursy edhe durë të tona, po me i kursy edhe me pas ma letë për në incident vogël që mune të më në ndodhë gjatë pjekjes. Qëka është ka këtën zakonisht kur menojmë që kemi vendosë këtë përbërsit, por që mirë shkon, mirë në furë duket, peta apo fryet mire dhe krejt, por që kur e nxjerrim humba jo dendësia. Qka e shkakton zakonisht? Zakonisht dikon edhe sasia dhe proporcioni që ka fryrësi e mbëlsirave. Ato duhet jetë në një racion njëra me tjetërën, gjithashtu edhe me temperaturën. Të më thonë, si shtashtë dhe maherë, nëse është temperatura gjithë kohës shumë e lartë, të në tonë të fryhet. Të më thonë, duhet të jetë fillimisht e lartë, pas taj të jetë mesatare, arsua që të mës ajo nëzëzia e shpejt, e ngushme, të mës ta fryhe i shumë. Mës mja obë dëndësin. Po. Se shpesh dhe gjaj që po mirë, këtu më shku, këtu pjek mirë, u fry mirë, po kur e nxera hupi. Hupi. Ose në dhe kundët, ka rase dhe ku fryet shumë, ma ndje dhe estetika është si piramide, dhe aja nuk është e mirë. Qysh kur nuk jena... Duhet si mesatarisht me mboj temperaturë. Qka duhet me bo, Bleron, si eksperte e mbëlsirave? Qka duhet me bo nëse kena vish një opcion edhe kena vish një mundësi me qatë petë me punu? Ku zakonisht kuna botë si piramit që jënë rase, më do këtë kërë i fusin milë shumë, do të... Po, fryhet. A, qka mu i me bo, për me rujt, me punu me ka? Unë personalisht kërë se ndodhe dhe mu me ndodhe, ka rase kërë kam përësi shumë dhe do njëherë të del nga situata, të më dhe situata më dhe e kontrolve, po, së mund vesh me menagju, ndodhe që mund të apresh, të më thonë. Siper. E prejmë pjesën e siper, në mandaj ajo bëhet prapë rafsht. Duhon mundemi mos me gjujt. Po, jo, pa jo, asë njerë me gjujt. Unë asë njerë nuk preferoj me gjujt qka do që përdori, e ripërdori në tjetër recet. Në format tjera, mundemi me dindu. Nëse është puna dhe për shtëpin time, nuk preferoj ta hedhë, në asë një mënyrë. Nëse peta, të më thonë është shpërbë, mund të agrimcosh, me qumsht, me lajthi, me qukullat, dhe e mlidhë mund të përdorsh si një loj fili, ose një mbëlsire, si mbëlsire piramide që jenë me keksa, e bën kombinimin. Unë të shpëzoj kohën, po e hedhë brume, që të vendosim për pjekje. Furën a e kena kontrolu? A e kemi në temperaturat që fare duhet? Furën, ma mërmendje që është mirë, ta shpesho edhe njëherë. Që që na mundemi dyat me përdor të njëtën full, për ndryshe mi qëte me, Blerona ka me demonstru se si përgatitet një mbëlsirë, si piqet, mirë po na përshka këtë kohës televizive nuk kemi mundësi të presim të ftohet, sepse do në po me uftohet, më pas me fillu me dekoru, sepse duhet me qenë komplet të ftohet, ose e ngrirë paksa për me dekoru.
Blerona ka sjell një tjetër gjysmë të gatshme. Po. Po mirë, po ne për mos me për me tregu saksisht procesin, po. E kemi gatuar në studio, ndërsa pjesën tjetër e kemi të gatshme për me dekoru. Po. Sepse nuk kemi kohë televizive, na vjen të mesim 12 orë xhirime. Po. Fura është e gatshme, a ta vendos? Po, lirësh mundesh me me vendos. Në të njëjtën kohë edhe unë i sjell. Okej. Edhe unë po i sjell kurabija të mia. Nërsa pas petës e kemi edhe pjesën me keksa, po fillit, po i hedhëm keksat. Qumshtin. Është filli i njëjtë për se cilën pjesë? Këtë rast kemi dy, dhe më kjo është edhe kemi edhe kremin e pasiqerisë. Ndërsa këtu kemi krem të dendur, a si me thonë? Po, kremi matë... Po, ma i trash. Ma të trash. Përzimjen, zakonisht, Blerone e bëmë për arsye që me qëndru të forta dhe mos me u se në ndodh shpesh me u shkri ose gjatë tundjes që e bojmë të kremrave, njëherë fillojnë të kenë identësi të mirë, të trash si pas kërkesës, mirë, por që nëse e lam shumë të blendohet, fillon me u bëhet si qonë. Po, ashtu është. Na i këshill për maraklit e torteve? Po, unë preferoj, dhe më thonë, për me qenë pak ma, dhe më thonë, përbërja më e shkrish, më e but, preferoj edhe të hedh pak margarin, do më thonë gjallpin pak e nëzej, edhe qokolada, do më thonë e ruma të, gjithashtu edhe krem qokoladës, se kremi qokoladës është më i but, më i shkrift, nuk e ngrin përbërjen. Kjo është ajo që preferoj të bëj. A shkon, një pyetje vë du më të bëkështu, a shkon përgatitja e mbërësirave me disponim? Se thuhet prej nonave të këna thuhet që... Zë gjë që e bënë, duesh të dashërosh, të bësh me dëshirë, po edhe me disponim normalisht. Kur si në disponim në au, apo gjenë arsye ku në prishet një mbërësirë, s'ka është në disponim, kështë e lullë, apo është e vërtet kjo, se është diçka e ngjashme dhe si me lullet, nësë si flasim lullet me në prishet. Unë kam pasion për gjithësi për jetëm, për lullet, për gjithësika, dhe ndërsa kjo është arsye. Pse unë jam në këtë fushë, se o me profesion jam ingjenier arkitekturës, po mbëlsirat gatimin e kam pasion, edhe mundohem, gjdo mbëlsirë që del nga shtëpia ime, të jetë në atë mënyrë sikur se kam gatu nga kuzhina ime, sikur për vete, për fëmijet e mi, për familjen time. Edhe kjo është arsyeja ndërsa dhe sekreti i suksesit tem, që mundohem maksimalisht edhe sigurohem që klientët janë të kënaqur, edhe pas ndajes kontaktoj, a kam jaftu, marë, si me thonë, përgjigje, që edhe unë të përmisohem, po, sepse nuk është që me të vërtetu në shqoj, kalej kohë shumë të madhë duke shqiqu, trenet botërore, faktikisht mësohem edhe unë me klientët e me, nuk do të thotë që unë jam perfekte, mundohem maksimalisht të kompletoj, do më thonë mundohem bagajë jemë krejtëm që e kam nga mbrapa, do më thonë të përdori edhe në kuzhinë, ustime që i bëj, studime që i kam bëj, jashtë, backgroundin... Për ndryshe se nuk prezentova në fillim, mbeta bosh, për ndryshe, Blerone, nuk e kemi vetëm një grua që bënë mbëlsira me pasion, por dhe kemi profesoresh në fushën e ingjenjerisa, nëse s'ka bërë... Jam në matematikë, ligjeroj, po. Ligjeroj në fushën e matematikës, ekuacionet e matematikës shkencës, me shkencën e kulinarisë, sa gravidojnë. Me vërtet. Të shkenës në vetë, sinqeresht. Cila është bazoshme? Kur kem të bëj me sasin, dhe më lujnë shumë rral, edhe kur dëshëron të kesh ndimëse, pa tjetër që duhet të ashpegosh, ta kuptoj. Po ti nuk jahush në sasi, besoj se jeme matematikë. Me të vërtet, më dojnë po qysh, po t'i kësyrë një asë një jazë. Po me të vërtet, mundohem. Sa i hanë fëmitë të to? I kitë vegjel fëmitë, sa i hanë fëmitë të mbërësirat edhe a munosh me kontrolu sasin e përbërzve që i vendosë dhe mos sasin e ambël, por edhe drumit, kështu më përgjithsi që na nonat protektive pak e kemi këtë farë problemin. E vërtet, fatë mirësisht, vajza është pak me rritër, 4 vjeqare, ajo nuk është shumë adhëruse e së ambëllës, kështu që nuk e kam problem, ajo do në palacingat, pak më shumë, që sa të tjerat, po. Nësa djallë është të ndë i vogrë, është në muaj, ajo ende...
nuk e ka provu të ëmblën, se është rrejtë se kjo më furë. Por mundohem të jenë më shëndeshme, qka du që gatuaj, dhe më thonë, asë njerë ëmblësirat e mija në krem nuk hedhë sheqer. Dhe më thonë, arritja e ëmblësuesis, dhe më thonë, e shies e ëmbël, bëhet nga qokolata, nga kremi qokoladës, dhe më thonë, asë njerë nuk e marë dhe hedhë në krem. Direkt sheqeri? Jo, nuk e hedhë. Dhe më përpost në peqë, që normalisht duhet, po, në krem unë nuk e hedhë, dhe më thonë, asë njerë. Miret nga qokolata, nga kremi qokoladës, edhe këto, dhe më thonë tash e shkrimi në shkollarë. Se cila e ka atë sasineve qëqeri që e kulibron balancin e të ëmblës në regull. Unë në pjesën e gurabijave të mija e kam në furë dhe presë. Në ndërkohë bleron këto që i ke sjellë për ata që po i shohin. Dekore të zakonisht tuat janë dekore... Vëtëm për dekorim, nuk janë të konsumushme. Këto janë nga letra sheqeri, këto janë të konsumushme. Të konsumushme, mirë që e bëra. Produktet që marë, zakonisht mundohem të jenë ato që janë. Edhe këto si pella që duken edhe këto janë të konsumushme. Vazhdimisht furnizohem nga Turqia, për këto. Nëta nga letrat e sheqeri marë edhe nga Zvicra, përshkak se këto nga Turqia që po marë, po duhet vetë të vizatuhen dhe të prejen, e ato i kam të gaqme, që i marë nga jashtë. Sa mërin me dhe me gatua dhe me kry dekorin vetë, sepse do në kogja për kushtime ko. Po mundohem për derisa fmit janë në gjëmë, unë rri vonë. Bleta punëtorë. Me të vërdet, edhe preferoj punët që janë që lypin angazhime kështu, me dekore kështu, ta kemi inspirimin tim, që ndroje vetëm dhe punoj. Në mbrëmje. Zakonisht mbrëmje. Po, e në mëngjes është mbetet pjesa e mbështjeljes me krem, kremet, ato i lono. Matleta, po. Po. Edhe zgjohem herët, edhe kjo është. Para se fëmijët zgjohem, mundohem që ato pjeset e kremet mundohem të kryhen. Pa u zgjohem, pa u zgjohem. Pse omëll e mirë? Omëll e mirë ka qenë inspirim nga se... Përfshien të dyja, është bëhet omëll edhe mirë. Edhe ka tinglu mirë. Po, tinglu në shumë mirë. Po, bashkë me motërën, dhe më thonë, ma ka ja pati inspirimin së bashku duke bisedu, edhe kemë komendosë omëll e mirë. Edhe më ka hecë mirë me një farë mënyre. Ka shku omëll edhe mirë. Me të vërtet, jam shumë e të noqen. Atë ka para pri, ky slogani emri në ketë karierën tonë, të botës të omëll, jo të matematikës. Mendoj që po, gjithashtu dhe në zënë, se ti kam pasë shumë për krasë. Në atë periud kam shenë duke përru në shkollën amerikane, matematikë, shkollës mesme, në zënë, se që kam porosit, kam qenë shumë për krasit mija fillimisht, edhe ju jam një njësë se gjatë gjithë jetës, më kam përkra, më kam shpërnda, se da është social media është bë, me të vërtet shumë interesant. Kanalizimi ma i shpeti, me të vërtet, edhe jam shumë e knaqër dhe ju jam falimderuese shumë, përgjësie dhe femrat, jam e knaqër që ta është femra përkra femrën, përgjësie shë, një raflet, tre gandë, më tonë është një rjetë shumë i mirë. Mua abit, që, po, me të vërtet, jam shumë e knaqër, edhe më përkrojnë shumë, motivojnë, edhe habitin, se me të vërtet, unë kam qenë pak palin, kam pas porosi, ciljat në prej spitalit, nuk jam, dhe më tonë, kam qenë me operacion, edhe kom kërku nga mjek në orën shpirë edhe me përfundu në mbëlsiren, sepse unë e ndodhi lindja pa planifiku, pak ma heret se që duhet, nga se lindja e parë më shtyrë, pak më vonë, kom pri që edhe kjo do të shtyrët, po ndodhi pa plan, edhe me të vërtet e kam po fuqin e femrës që më kanë kuptu, edhe ndosha dhe pse pak është vonu, po më kanë kuptu edhe me të vërtet jam ndjeshëm shumë mirë. Pudu edhe një pytje para se mi fillu me dekoru, pudu më ta bo edhe një pytje. E shash që mbërsira të tua kryesisht dominon prej luleve. Po. Lule shumë, gjyra ma pak, kuptimin gjyruzve artificial. Sa janë mësu nërnat shqiptare dhe persona që përësitin, që me shkojtë fëmi të reja, që mësë mi kërku mbëlsirat shumë me këto përbërësit industrial, që janë shumë në bukur në duke, por që në konsum nuk janë shqatë shëndetë shumë. Unë jam e knaqër që tash po e kuptojnë që prapë se prapë disa dëshirojnë fëmi të jenë me figura, figurative, po e përqej që edhe nërnat e kanë kuptu që është më mirë të jetë simbolike, dhe më thonë diqka që lodra, me të vërtit që do i përdorin pas taj, dhe më thonë ato janë... E vendos një lodër, ta mu një lodër e vërtit. Farë ju përqem, po. Se sa ato me marsipan, nga se edhe nuk janë të shishme,
As pak, për mendimin tem, do më thonë, shia po është relevante. Po, Gjerona, shoh që në përditlindje, bashkë me fëmijë që në rastis me shku, po. Shoh që ai marsipani është vetëm për dekor, sepse hiqet pak njerëz dhe shoh që e konsumojnë, e heqin komplet. Po, edhe ajo, edhe ajo ndodh, po disa edhe e hajnë, po une nuk kam qenë, do më thonë, asnjëherë favorizu se e ti. Më pëlqejnë me të vërtet disa dekore që po bëhen e përstil një vajzë, një Zelandën e re, ajo përbën me të vërtet një punë shumë dekore të mirë me? Me marsepan, pak po më bën me bënë pikpytja që kam qenë kategorikisht jo me marsepan, por nuk i dihet, do më nëse me të vërtet arjet për darës në për shembol, po. Nëse arjet një vepër skulpturore e bukur, pse jo? Njerëzit pysin, unë në mbërësira kom bua dhe vetë, po që njerëzit duhet të tregu. Njerëzit pysin, si tërgohet një mbërësirë 2 metra deri në restorant? Si tërgohet? Po. Ose si e bëna, është e bënë pjesë dhe më pas e vendosë? Përshkak se restorante tona, me të vërtit jam shumë e shgënyer, nga se mbërësirën preferojnë të kënë të fundit dhe fare nuk kanë hapsirë, për mbëlsirën, do më thonë, është restoran me dërtej shumë luksos, dhe kur shkon, kuzhina, do më thonë, nuk ka frigorifer as pak. E do më thonë, kjo është edhe më bëjnë kusht, e janë bisi edhe në 11 të natës. Do më gjë që është për muaj pa kuptim, një restoran që ka arrit një emër shumë të madhë, të mos të ketë hapsirën për mbëlsirë, ku ta vendosë. Kjo pak më ka zhgënyu, me të vërtet, se në shumë restoranta që po hasë, nuk kanë pjesën. E mandej, detyrohem në mbrëmje, që në përmë... Momenti kur qifti prej në mbërësiren, që atëherë me... Po, që me qenë aty. E se, kështër mirë, do me thonë, të dërguat unë si e preferoj, mbërësira të jetë gjysëm e ngrirë, të njëset për transport, preferohet të vendoset ose në të ullësja e parë, do më thonë e pasagjerit, poshtë. Jo si për poshtë, nga se inercioni është më i ullët, poshtë. Vine shpreje, shpreje, nga matematika. Po, gjithashtu edhe... Inercioni pibjen? Po, do më thonë nëse është duke vozit vetura shpejt, ajo po, e ndalanë, po. Edhe gjithashtu edhe në bagaj mbrapa, preferuhet, fare nuk lëvit në bagaj. A ki makinë veçantë që... Për momentin jo, por nuk të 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 karantinë. Është stres, është përrat, ata nuk preferoj të bëj transport, klientet e mi e dim, por nëse paguajnë ekstra, u asiguroj. Nuk preferoj për arsuj se ta shkandole dhe postat të cilat përpunojnë me asë, po së arrinë sigurt, unë nuk mund të garantoj. Edhe nuk du që puna ime, dhe më thënë, të shkojdëm nga një pakujdesi e lojë t'ilë. A ka ndodhë në karirën tonë me t'u... Jo, fatmirësisht jo, fatmirësisht jo. Njëherë kam qenë duke shku me një ditë lindje, duke e sielë mbëlsirën, e kam klientë shumë të mirë, edhe më ka befasu që të cia saj, pak kishë rëshit, nga se ajo më ka thënë që ka, dhe më thonë, ditë linjën atë ditë, unë e kam keq kuptu, ka qenë për të nesër më porosia, edhe tortja jo është dashë me qëndru, dhe më thonë gjatë gjithë, mbramjes në frigorifer. Po, më për atë arsye preferoj të jetë ngrirë, për dërisa arrinë, ajo nuk ka mundësi të lëvizë. Po. Ta është ajo ka qenë gabimi, do më dhënë keq kuptimi jonë, që kemë ndu që ka qenë për atë ditë, ajo ka qenë për të nesërën, e kjo është arsyeja pse ka rëshitë. Po pas taj u vendosa në kuzhinën e saj, shiqova mjedit, edhe këta është vetëm që të sojo. Unë e kam bë prej zeros, ka arritë këto. E këtu është? Që më stani, ti unë e pra prej zeros e njëse, ta përfëndoj, po ka qenë shumë e qetë, me të vërtetë edhe më ka me valsu se ndoshta në... Raset tjera. Në raset tjera, ndoshta për vetë, ndoshta unë e kësha marë ma me stres, nëse diçka në... Kishko në lojë t'ilë, po. Jërë të organizime që na diktojnë stresin, gjithësësi, nështë ajo pësë rëzullë një mbërqirë, po. Pa e patë besem, me të vërtit, jam shumë, adin, kam qenë shumë e ljumë, që më dha qëtësi, që më stani, vetëm va hërë putë në kuzhinë, i reflektimi intersjeltë. Edhe kom vërrejt edhe klientat, kur me të vërtit bëjnë stres, gjithka shkon keq, shumë interesant. E i thamë, vetëm ke besim në mua, se gjithka bëjt mirë. E problemën aja besim njerëzit. Unë këtu, për dirisa... Ti me pëthuaj si kemi gotit e gatshme, po nga të rego, sakt qka jemi të bo momentalesh me këto letrat, edhe për parë po filloj me dekor. Po, këtu unë...
Unë këtu kam bërë disa lule, të cilat bëhen me dorë. Gjithashtu edhe kam kriju një mënyrë strukturore të dekorit për këtë ëmbëlsir, pak që janë trendet butërore që përndiqen të jetë pak më strukturale, arkitektonike, të jenë ëmbëlsirat, po preferohen. Edhe kam përzgjedhur ta bëj këtë dekor. Gjithashtu e kam marrë edhe mbishkrimin, të jetë si një lloj dashme së fejese. Po llogarisim që pimartojmë dikon. Po. Edhe unë preferoj i ndoj këtu në gjysëm, pastaj këtu lagen me ujë edhe vendosen anash të më rritet forma. Ujë përshkak se mri me shkri pak, me që janë të shëqirosura. Po, edhe vetëm me ujë, s'ka nevoj me ngjitëse të tjera, vetëm me ujë. Arkitekturë, inxinjeri, matematikë, gjitha me një vend, për me rrit një dizajn të një lule ose qëfar do qofta jo. Derisa Blerona t'i bëj gati lule dekorative, për pak, shumë pak, shkëputëm nga studio dhe këthemi me finalen e dekorimit të ëmbëlsirës, por edhe pjekin e gurabijave. Qëndroni me ne. O këthijem për sëri në studio dhe ja ku e kemi ëmbëlsirën, se si do të dukej ëmbëlsirat të cilën e gatuam dhe është duke pjek ende, por që e kemi tjetërën të gatshme. Po fillojmë me... Fillë me është, dhe më thonë këtu kam kryuar... Këtë që a kemi bo është, kemi lymë. E kemi pështjel. Me qka kemi lymë? Dhe më thonë me shlak. Me shlak, po. Ose krem, si me quj. Preferuat ëmbëlsirat të gjithmonë ngrirë, në mënyrë që, dhe më thonë, shtrirja e saj të bëhet më letë, po. Unë po filloj të bëj dekorin. Kjo është aja që kam punu. Si arrihet kjo, dhe më thonë, prejmë letat e shëqerit në vi, edhe bëjmë disa bashk. A bëjmë provu një letë shëqerit me hungërë? Po, pa problem. Këto bëjmë bashk edhe me kapë se kështu, i lidhem, edhe i që mbahen kështu, edhe njën nga njën të ngjite në mes vete, edhe lidhja bëjt shumë letë. Tash po e vendosë, do më thonë, duke përdurat me tot, kam arrit në këtë, po. Kënë gjeri gura bjetë? Vashdo, gjithesh mund është me vazhdo. Mos nga vdicë. Mund të përdorim rëmojse për ta vendosë. Qysh mundet me najtë ajo në mundësin matë mirë? Lulja që e ke punu? Kjo mundet vetëm me shëqerë, do më thë me ujë të ngjitet, por për të siguruar më mirë, mund të përdorim edhe rëmojse. A ka mundësi që gjatë në gjitjes me atë kremën shlagin që e ke bo me ndodhë mushkri, me fillu mushkri? Jo, nuk ka ndodhë mushkri. Edhe parimisht, sigurohemi që të jetë e ka për mirë që mos të ndodhë. Zakonisht i tjil, pa e logarit kohën që ti i ke punu lullet, vetëm vendosja në mbëlsir, sa mundet me të marrë ko? Pesa, ko gja shumë. Po, kur e banë në gjysh me qevë, mendoj që nuk duket që pëtë mërë shumë ko, po me të vërtet, kur kam loje tjila, me preferoj që dita të jetë e ndame me ju diku kësa e mbëlsire. Kjo është arsyja pëse kërkoj e të sigurohem, do më thonë, për orën, në ora sa ju duhet klientav, përshka këse me të vërtej më nevojitet kohë dhe jo stres, e kjo nuk donë stres, donë me qenë nga dalë. Detajet, a pajto është që shumë të merë kohë, marrin kohë detajet në fakt se sa komplet përgatitja e brumit, e pjekjes. Shumë e vërtet. Lullet, mes kësoj që ka ti e përgatit e sot, ki klientë që shumë a shumë preferoj me pas dekorin me lullet, apo me këto lullet e shëqerosura që janë të konsumushme një të në kohë? Kote fundit, për të darsën dhe dhe më thonë bachelorette që përbohën ndeja të vajzave, po i preferojnë, po i përzgjedhen këtë loj dekore.
ndoshta nga se janë të bardha, ndoshta edhe që është tren botror, po e vërejt që me të vërtet kërkesa atyre është rritë, edhe është shumë e vështirë nga se me të vërtet këto produkte, po është shumë vështirë me i gjithë në Kosovë. Edhe kjo është problemin që po balafaqohemi, nga se po mundojme ndjekë trener botrore, njësa produkte me të vërtet mungojnë ndër të këne. Kur nuk e ki produktin, po që e ki kërkesan? Po mundohem, do me thonë, të sigur edhe nga jashtë vendin, nga familjarët e me që kam, që ju falemderojmë për gjithmonë. Po kam është interesant edhe rjeti femrave që përpunojnë njashtë, janë disa shqiptare, cilat me të vërtet më ka njëpë disa sugjerime të disa produkteve, edhe falë tyre me të vërtet po përdor ato produkte, kam pa që unë po bëjë në mënyrën vetëm se ishija në internet, dëshiroja t'i aplikoja, por këtu nuk kemi ato produkte. Edhe unë për me arrit atë formë, do më thonë bëja në mënyrë kështu, do më thonë duke i prej, duke i vizatu. E që merë koshëm. Po, që merë koshëm. Tash kom shku në mënyrën, do më thonë, jo profesionale, që tashojnë klientat që dëshiron të bëj një dekor të tilë për vete, kam përgjith të bëj në këtë formë. Ajo, aty janë inicialet e pretenduara, se e kemi një darës. Po. Me që jemi në fund, këto blerona kemi vendosë perlat, dikur? Po, tash. Një mbëlsir e bardë për ditë të bardha, ditë të lumtura. Qysh nga martu sot kërkosh e kishim për e torte. Vetëm të tjeri dur. Kejti provoj edhe një, përshkak se jemi lovë me gjëra cilat nuk konsumohë, sepse e marim një torte shumë të madhe dhe dëgjojmë që thot nuk konsumohët kjo, nuk konsumohët kjo. Sa është sigur të kjo se po më trishton kjo? Kosh? Ena për fundin? Ena. Jo, ena është sigur të, po mbëlsira është pak ma e letë, po lëvisë. Në duke që ta shqipinit. Këto sipe për i vendosë. A, sa bukur. Shka lidi, në mbush studio. Me gjëra të vle. Komen dhe që mjaftushëm. Vete këtu duhet me pastru. Okej, mundi me marrë... Po, ta marrë një pardon. Unë e kom përfundu me pjesën time edhe kemi të përfundu me edhe pjesën prej mbëlsiret. Kështu që Vjeron falenderoj shumë që ke qenë sot në emisionin tonë. A, e! Shumbat! Shumbat, falenderoj shumë që ke qenë sot në sheshëm. I kështu shqie shumë të emisionin, a i kem bërsu sezonin. Shumë falenderoj shkrasi gjithmonë. Të bashkëbisedoj me juve, falinderit shumë. Falinderit shumë që e ndo. Një vemër shumë pozitive me të vërtet, edhe pandalqme në gjdo fushë. Falinderit shumë gjithësit të të poty, dhe po përse kemi ndonë motiv tjera. Shumë falinderit shumë, zahat. Në studio. Falinderit që kusë të emisionit sheshëm, po besoj se një recet tradicionale e gurabijave të gjyshës, dhe një super mbëlsir për dit dos, ma është dit lindjes, mu i mi andru vetëm gjyrat e dekorit, ju kemi si e lidej për me porositu sa dhe me përgatit vetë, dhe me pa një mundësi se si gratë përveç anës shumë profesionale që kanë, mund të zhvillojnë edhe pjesën e kreativitetit të tyre për përgatitje qëfar do fushë që ata kanë, jo vetëm në kulinari. Deri në emisionin të unë të ardhëshëm nga unë dhe Blerona, ju përshëndesim. Miru pafshim. Faleminderit.